Urmă. Stop! A girl like a stop! Stop! Qa bëni që? O kemi filluar e mision në nëthet. Filluar malë bërdoj. Qa kemi filluar e? Pa, këshu hapet një karbaret qo? Far? Ha? Një karbaret qo, a këshu hapet? Karbaret! Po, qa shtu më? Po. Orte, ku jek të përshëndetje ka ekrani? Përshëndetim Brazilin. Ja përnin Zekilin. Jo për përshëndesim karirën e Peshinit. O, fëtë. E, shkjet Ameriku i e. Paskar publiku? Po, po, po. Se e Bernardi që është me butën, me të më... Jo, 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 jo. Mi më rëma Fransa, mi më rëma Lëvërsa. Faliminerit shumë për supostin e madhë si më keni dha. Supportin, supportin, jo supportin. Faliminerit si më supostin i javë për javë në shdo putan. Faliminerit. Faliminerit si keni arsante për mu. Po, për të. Faleminderit si këni arsën dhe për mu këtë stalë, shumë falemi... Stalë, stalë, jo stalë, se stalë është për lopët, o fefe. Me litë flasë. Mirë, mirë. A grën leka me litë flasë. Se e pashë se si e hapët emisionit të di e bëtë shërap të e bëtë shërë. Se, më, jo. A mërën te me gjithë këtë. A në te, në gjakë të i te cu. O, fefe, a bashkë përfit me mua. Gjakë të i te se tjetë për atë punë. Nuk e di pëse të manë të i këtu, se... Kukuri, Ariane, këtu e fefja, nuk ka shenë. Po, masë më bëjtë në kukurimu e përte. A në regullë, a në gjakë të. Se shaka ti bëjmë e këta unë, pa jeme te. Gërma krejet e punasë, se për ndryshe ka qërë si e bënë mamërë, se sa të i këtë punë, a mërë veshtë? Po, po, sili, mi sili, ku janë sili? Nuk është gjeloze. Asë gjeloze nuk janë. Si gjeloze ti? Jo, sili, ku janë të gjeloze. Si me së ke gjeloze ti? Si jam. Po pa gjelozi nuk ka ambicje. Pa ambicje nuk ka indicje. Pa indicje nuk ka... Si e ka mërë dreshi se këtë. Sukses. Sukses. Nuk ka sukses. Jo, mi të të jam. Aq më tepër më së flasin për suksesin se në shëfta se suksesi dhe kishte emër, dhe kishte emërin Feth. Au! Normale. Ja për shëpë, shëkje thëfja keshë këtu sa ka ardhë ka suksesi, ka super suksesi i foltërës. Me doktor Birishën, me gjigandin e rodit, me kula di papel, kula di elfel, kula e pizës, kula di mandel, kula e ruzullini doktër. Kam respekt se ti e një ruaz në median vizive shqiptare, por politikë të jo, të lutem, politikë jo. Ja, lasha politike me, për qabë, se mbleti mu të fëllë për Skënderbeu në kove më dene. Oho! Për nërmali, ba, ati, në gjokë. Aj është pëte, kush është pëte Evropën, Evropën pi gazi? Se qaj, ka rënë gazi Evropës? Ja, për më s'kisht e vu firme në aj, se të Evropa ku dhe mërë të gazë? Në Rusi. A dhe ta e më thoni numri në radhës, shë numri ka? Dimoje, Inge, dimoje. Numri parë është Marketi Lagjestima. Marketi Lagjestima. Që merë, dilja është ta e se dhe bëjë në prezentime, shëftë një si prezentat, se i vot njërzit në zhumë. Hajde. Jemi të truar, në në falë, hajde, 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 shukat. Alban, të lutem alegria, shpet, Alban, shpet. Bukëri kërati hëngësha tela të kitarës. Bravo, Alban! Ta hëngësha shkopin e violinës sa bukër. E ke qa, Lexi, s'kom më vend se dhe të kisha hëngër në shkopat të shesit. O, tete, është dhe një... Me që fillovaj me të ngrënë, se është dhe një me klarinet, me gërënet. Për shka, mi mërëma, për shnetje, ja, s'kom më vend për zotin. Aha, te... I dashur publik, thërë një fethës të ujë, a të sheshim sa të ajo? A të sheshim sa të ajo? Po, po jo? Sorry, I can hear you. Po, po jo? Po! Bravo, shëtë keshën, bravo, ta e fëtë janë një të shesh me këshu për shefin të ujësat në zahi.
sa bukur, bravo. Atëherë, pa humbur kohën e shkuar, do vazhdojmë me marketi po shpestime në lagje. Bravo, bravo, Pepe. Je fantastike. Atëherë, duar këtrit, je faliminerit, faliminerit, ajde, ajde, fërë, fërë. Afro. Epa e mërë. Bravo. Epa e mërë se si hapë. Respekte. Pepe, je gigante. Normal. Gigante në jetë, gigante në skemë. Ritëm, publiku, para se t'filesh, dhe t'a kapish perfeti. Perfeti? Dhe t'a kapish këshu. Ha, fëll njërë ti? Avash, ose të avash. Se nuk fene për fëllë. O, se e se. E pare si së më fëllish. O, se dhe, po e pas gëzuar burri, më i më mbyte. Shë, se te. Mira, kërë, pare se ti ti bëni selfie me shpirtat e mi këtu, njëse. E bërë selfie me publikun? Nërma, më mpresh një telefonin. Hajde, hajde! Një faliminerit. E, Gjonata, faliminerit shumë. Tahe, filoni, meritëm, më selin i publikun të mërzitët, e në gjoni këtu. Ajë si nuk shesh, ne dale për jashtë. A më rëtë veshtë, sepse ne jemi i vetëmi show humori si nuk i kemi rëtë shmimet. Jë përshë. Bravo, Pepe. Jë përshë, për shmimi këtu këne o qatë sa ka qënë. Falas! Bravo, bravo, Pepe. Që parë një një? Ta e filoni me alegri, me umor, e ne më zbëgaf, me u gatru, me mbë stilo lapsus në përsken. Jo, pa stilo lapsus pare. Se të divi mu këtu e dhe ta preshket. Jo, jo, mos përshket. Mërë vesht, mërë ke për ta parë. Ta preshket qonë. O, më t'i keqë, bravo, Tete. Hajde, filoni. Pa. Levi, levi!